Ta po shahojnë, e ta njefsha t'mirën, e luje tigër boc, midis Nürnbergit boc, ta ka pru Zoti me ardhë Nürnberg boc. E ta njefsha t'mirën, luja tigër hebuklen, ta ka pru Zoti boc, me ardhë në krejt anët e Gjermanisë, normal përse të dojnë, Krejt shqiptarët dojnë, diqysh se je i mirë, je i shkret, je i lemë baushtjell, i krijum për baushtjellën je. Je ardhë boc, midis Nürnbergit, Bayern, në Bayern këtu te firma BBM, Takt und Fassaden, e jau njefsha t'mirën boc. Ha, 20 numër, genau, she boc, Tak und Fassaden GmbH. Hallo! Bitte, wie kann ich Ihnen helfen? Kann ich rein? Ja, Sie können reinkommen. Dankeschön. Bitte. Haha, ta po shaharin. E ta njefsha t'mirën. Hallo! Hallo, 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 wie geht's? Servus, servus, habe die Ehre, habe die Ehre. Nürnberg, ja, Entschuldigung, ich bin gekommen hier für Arbeit bei Firma BBM, weil ich bin Albaner und gekommen Arbeit. Qysh? O shqiptari ja? U, ca ke ka, u, pasha Zotin mu doke e parë qështu si Gjermane, mashallah ku, e kujna je? E Besnikit, a? O, mashallah të kotë, u, respekt, motër, më falë motra jeme, po, i jam mësu qështu kur po shkaj nëpër zyre, a din, i përzu bisin, dojë, surreten, a po kupton, e, ka daloj, e, shumë respekt, qysh e po të emnin? Denisa. Denisa? Po. E gëzefsh, Denis. U, mashallah, i ko që Shqiponja, këtu unë e budalla tu menu si i, i Gjermane, respekt, Denis, mashallah të kotë, mos poftë syni keq, E, a, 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 a muj mu taku unë me Besnikin që tash? Alo, shumë zonë, amo unë në herë e tani të thirrim. Ah, mu që aty, ha? Faleminderit Denisa, shumë faleminderit, respekt. U, sheqer, sheqer Zotit si m'dole shqiptare se unë e lidh në nyje që është kur dalin Gjerman. Do më thonë që tu me një, ha? Okej. Ha, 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 ha. Ha, shike bot. Që për bot s'kallzën shqiptari. Qështu është krenari boc ku të hish. Qyre boc fotografi shqiptare marr vesh si je në zyre të shqiptarit. Qyre këtu. Se boc ty në herë që është kena rrnu jena konë fukara. Se këtu dada Kumri boc, dada Fevzi, baca Shazim këtu, qyre, qyre boc krejt shqiptari, e që është kena rrnu ty në herë boc kena pas dashni ma shumë, se mashallah i ko. Qyre, a, shik ma boc. Shik ma boc Skënderbeu këtu shepu Klioni rrap ta njefsha t'mirën hallall ja u Zoti firma BBM kallxojnë si janë richtig Albani jo sikur ta si mshefen e tuten me kallxu si janë shqiptar shik këtu shik ma boc këtu shik ma Skënderbeu boc në Lezhë 1444 Kuvendi i Lezhës kur i ka marrë Skënderbeu ja u ka shit thubrat aty i ka thonë se veç kur jena bashkë Jena të bashkum, qashtu o ka bën Pjerin Ndreu boc, i ka bashku krejt prej tane anëve të shqiptarëve në Lezhë daj, i ka bashku shqiptarët, i respekton shqiptarët, krejt turistat në Lezhë boc, vendi ma i miri, ma i mirë, Allah ta boft, Zoti Pjerin Ndreu boc, sikur Skënderbeu atëherë, qashtu ti po i bashkon shqiptarët në Lezhë, të gëzoft ajo zemër, respekt, ha ta njefsha t'mirën, e normal, para kësajna, Duhet mu përkul gjithkush, respekt, që ta njefsha t'mirën, oh, ho, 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 shika boc, BBM Tak und Fassaden GmbH, shika boc, a, mashallah, e ku farë baushtjellash, a, ja njefsha t'mirën, Boll mirë po duken këtu veç m'ja qit edhe i hudër që të përmësojnë shpac. A, ta njefsha t'mirën, nise po ullë unë këtu me prejtë, Mos të thirrna nëpër zyre të huj, se unë s'jam mësu kështu nëpër byrova, s'jam mësu po po mujsh në shitu. Okej, ja ta zajtë. Qenë të shumë mirë, mund të shumë shumë mirë. A, po, a? Po. Ta shkoj me një në zyrë, a? Ta shkoj, faleminderit edhe herë mu. Qëtu, a? Po. Qëtu është. Po. Shumë faleminderit, të shkaj, më shumë, të shkaj. Oh, përshëndetje! Si shihem besnik, a je mirë boc, mirë se të gjeta ta pasha haj. Shoqim, a ta pasha haj. Faleminderit shumë, besnik. Respekt, shoqim, mirë se ju gjeta besnik këtu te firma juaj, boc. Respekt, hallall jau bo zoti, mashallah ju koft, çfarë zyre boc, paski Hollywood, Hollywood, Hollywood koka. Faleminderit shumë. O, mirë se të gjeta, Besnik Klinoki boc, këtu te firma BBM, apo ku më kallzon shoqi jem, kaq firmë e madhe, kaq tu, me shka merreni, a shka boni, Besnik? Na merrem me izolime. Me izolime? Po. A, ta pasha, oj. Domethonë, firma BBM, fast, e, dak... Da und Fassaden. Und Fassaden. GmbH. Nürnberg. Po. Që sa vite jeni këtu, Besnik? Na e, operojmë këtu që 20 vite. Sa? Që 20 vite. 20 vjet firmë në Gjermania? O, hallall ta bo, zot, a vetëm ti a edhe, edhe me, me... Jo, na jem tre vllazni. Tre vllazni, mashallah, jo kuf, tre vllazni. E të kajt jeni? Na jem dvoshtris. Dvoshtris, she she gjygyma të qajt, ha, jo, po shahajn, dvoshtris, e sh, domethonë, ti je njoni prej shef. Unë jem der njoni prej shefave, jem tre vllazni, si, si thash ma herët. Respekt. Edhe e kem një bashkëpunëtor, një partner tonë, prej Deçani. Edhe ai Besnik Pongjaj. I kojit? I Deçanit. I Deçanit. Domethonë, ju tre vllazën dvoshtris? Po. Besniki ti, Meti, Besimi, Besimi, edhe Mehmeti. Edhe Mehmeti. I përshëndes shumë edhe me ju çu të fala, edhe aty në dyve me ju thonë respekt. Ka dal ju, ka vish kallxëm njëherë Besnik se krejt më shkonë zjalicat që tash. Më buklan. Domethonë ju, Tre vllazën dvoshtris edhe një bashkëpunëtor i Deçanit. Po. Domethonë tigër që shtu sigurone. I kojt është aj buklan. Deçanit është i Pobergjës. I vokshit koka, voksh njën. Ishalla e shoh sot se kom e shoh. Po, edhe ato ki mundësi me po, ajo është në Baustelle. Garant ju ato e keni shit atje ku është zor, ku është mikro për para, sa i Deçanit të duron, po. Besnik Pongja, ha? Aja, po, shahojnë, po, kështu. Respekt. A po më kallxon ti mu, Besnik Koka, aj, Besnik ti. Po. Besnik Klinioki, Besnik Pongja. Respekt. E, e Besnik, a po më kallxoni, shka bon was genau arbeitet Ihre Firma, se unë e ti e din si, Was- unë i punoj tanat, Na- po kom qef me dit. Na punojna me, me izolime, me kulma të rrafsht, Me kulma me qeremidi që i thojmë dhe na shtalda. Shtalda? Po. Me qeremina, domethonë ju punoni kulma, po. Tjetër gjo? Me izolime me flokë. Me flokë? Po. Qysh? A ja shtini flokën në shpia, va qysh? Jo, jo, na, na i bëjmë izolime me kulma. A, taraca. Kulma të rrafsht. Kulma të rrafsht, domethonë, i me kësi, me, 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 me zampore, shka është ajo? Me gjermani që i thojmë Brenner. Brenner, a, respekt, bravo e shu. E, na më punojna ma shumë të edhe me industri, firmë, me industri të madha, kemi Baustelle. Me, me industri, domethonë, hapsina të madha. Hapsina të madha, po. Respekt. E që sa vjet, domethonë, 20 vjet ju punoni 20 vite punojmë. E sa punëtori keni? Na i kemi dikun përmi 100 punëtor. Sa? Përmi 100. Përmi 100 punëtor. Firma BBM, Po, edhe, Nürnberg, po. 100 punëtor. E ja u po shaharen. Edhe krejt shqiptar. E krejt shqiptar, krejt albanë normal, was sonst. Tash, 100 e ki pas, sa 100 e ki tigrin prej sodit. Ja u po shaharin boc e ja jep i madhi zot e suksese e respekt besnik Klinoki, jam shumë i lumtur edhe ndi shumë i emocionum se i paske edhe blluzat kuqezi, tamam si shqiptar, edhe jeni bashku dy ont, edhe të Vushtrrisë, edhe të Dukagjinit, najna boc për marak zotit 100 punëtor sot i keni 101 me tigrin, ishalla zoti ja jep sa ma nalt ju shoh, e shumë respekt për juve se kur shohim raste të tillë se qysh bashkohen zonat tona të Kosovës, e qysh bashkohen me punë e me njerëz që atëherë vjen suksesi, ndaj po ndihna krenar, diqysh se jam i Deçanit e ju partnerin e paskit Deçanit, ja jap Zoti tanat mirat juve tre vllazni ju, Klinaki bëhet Vushtrrisë, po ja jap Zoti të marrin edhe këtij Deçanit, veç bashkimi bën fuqinë. Kështu që respekt, apo ka... Po, vazhdo. Ndër to, kim bashkëpunojnë edhe me firma tjera. Do me thonë... Edhe me shqiptarë. Ju jep një punë edhe shqiptarëve tjerë. Do me thonë, krejt kush o ka lyp punë, kush asi është, mundet m'u drejtu te ju për taktika, për flakta, për krejt qëto. Hallall ta bon zoti. Besnik, respekt, po, sot dita jame e pare e punës të Nürnberg, apo më kallzon ti qysh me shku unë për Baustelle, a ka me shku në Baustelle, se unë kom qef që ashtu më jashtë unë. Po. Garant ku shkojmë pret Besniki atje. Po, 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 Besniku. Besniki, Besnik. Na, Besniki këtu, Besniki atje. Ne kemi makinat tona. Respekt. Mundëm direkt tash me tregu vendin e punës. Me më qu atje? Po. Që në një vend punës. Respekt ta poshari. Shumë faleminderit. Jo, prej Zotit marr, tash unë me byro e kreva, domethënë, këtu tash veç me shku për boshti. Po, po, po. Ata posha. Që marr qafi, ja. Ata mirë, më mirë. Ta Allah Zotit marrin ty e vllazni e krejt shqiptarëve inshallah. Knaqësi, nder edhe respekt si jam sot këtu te firma juve në Nürnberg. Respekt shumë. Shikojmë me hec për boshti, Ata posha. Ku je shoq? O, hajde ti, hajde ti, i mirë se na erdhe. Ah, Besnik Bongja. Besnik Bongja i Vokshit. Bash, bash i Vokshit. Po e luja tigër i Deçanit. Mirë se të gjeta. Tigër midis Nürnbergit. Tigër i Deçanit te tigri i Vokshit. Bravo. Mirë se na erdhe. Se po, se po m'vesin e për Gjermani, shoq jam, Po më thojnë, qysh doken tigrat mu pa. Se, qysh do? Po jo thëm, mos e më këshyrni mu se mu më ka pshur breshka ty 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 më mbjell kështonja. E jo më jetë i vogël, po tigrat e Deçanit bac, qështu doken. 2 metra shoq, ti mbjellin, ti mbjellin kështonjat pa hyp, më kështu shkallë hiç. Mirë se të gjeta, Besnik Ponja, respekt shoq jam, rob kom ni fjalë të forta për ty e për vllaznit e tu, e bile ishe bon bashkë edhe me këta vllaznit e Vushtrris, edhe me këta klinakt, hallall jau boft zoti, bo, sa punëtor, sa punë, respekt Besnik Ponja. Respekt për ty, respekt për Vokshin, respekt për djemtë e Deçanit, kudo si janë bac, si janë krenaria shqiptare, se tana herët na kanë zbardh ftyrën shoq jam. E djem si ti shoq, Djem si ti, është krenar Deçani, si i ka është krenar Vokshi, edhe o krenar shqiptaria. E të pa qavi, e! O rob, po nëjna të qyrë bac, si të, të vllavi jam burë, se po m'bje me po për i të në onë me burë, po Besnik Ponj, nuk bën më në ona për Nürnberg e për Bayern. Ta po sho. A po më kallzon, Po, Besnik djali, shka kena me punu, shka bën firma juj, pak po, me ma thonë, pak kështu, se ma shpjegoj ai Besniki tjetër, apo kupton, atje në byro, po, e dita baci, kur dalim teren për mja shky hunë, shoq jam, tigri Deçanit. Na tigër, në kena qëto objekte të mojnë. Qëto objekte? Po, e kemi së farë... Krejt qëto objekte, po klana? Qëto, qëto, që atje, një. Po? Këtu hekin këtu për pllaka që ju thojnë këtu në Gjermani Asbestplatten. Asbestplatten. Po, kishe, kishe ju ka dalë farë smuje pa maska, pa tesha, nuk bën më punu me to. Jo, a do më thonë po, me maska, me tesha. Veshin, tesha po. special që i veshin, edhe këtu i hekim e i vnojmë tjerat që janë të reja, që janë lejushme për më punu qëto. A, do më thonë, një, një të është besnik, duhet mi hek, që të është varë, asbesti, është këshka kjo. Asbesti, ki me hek tigër. Asbesti. Duhet me qinë tokë. Ah, po Edhe mu vesh tesh ata mund të asbest. Po po klan ti e di se na Deçani ja shkym hund bac. A do me a do me hije me bo herë me provu herë me. Po me me nxu. Hajde vesh vesh kallzom herë shka shka kena me bo, ka kena me hi shoq jam. Hajde herë kallzom që. Ho ho, shiko Besnik Ponja ba. Ha biro biro, si po zllom i madh koka. Do më thonë, e këna bo sigurimin këtu për punë punëtore, se ku të punojsh dhe atje nalt. Po? Me dhe më bo m'u rrëzu, nalesh në rrjetë. Në rrjetë, dhe më. Po, Sikur kur të ishim m'u rrëzu prej kështoje, një? Po, qa ashtu, po neve tokë. Na bishim tokë, po klan. Këtu, këtu e kena rrjetën për sigurimin punëtore. Do më thonë, krejt qito kanë m'u hek, po klan, a? A, bira, bira. 5.000 metra shë. Nalet në rrjetë. A krejt qitu, e, e sa qindra kvadrat i bëni ju, Besnik Pança? Që si i kena sa dikon një 28.000 kvadrat veç qitu. 28.000 kvadrat? 28.000 kena qëtu që të bjek në sere që i kena marrë. Ta ka zoom. Respekt, po. E, mirë, këtu. E tash hekin qitu, e qitën të reja. Qitët pllaka tjera si i bërën ato varë se në veç platët janë ato 6 maj që vinë erë. Ata po shajnë. Që kjo puna që e bojmë në atje. Vallaj, respekt. Që e Besnik Pança, unë jam shku në krejt Gjermani tu punu, a po kuptan? Po se si firmë e shoq me 100 punëtor daj. Me që si asbesti me që tu unë e kur për jetë s'pas në po, bac. Hallall ta bonft i madhi zot. O ti veç je i dëshanit, bac, e je Po, tigër po, se kush si përballon këtu. Po, po, shyqyr prej të madhit zot edhe pak punëtorët e vetë i me munue, punojna me firma direkt Gjermane. Do më thonë direkt. E me pas për shembull shqiptar si ka nevojë për punë, si e bojnë këtë punë. A mundën mu drejtu te ju? Po, qysh jo, janë mirë se ardhën, kena punë, bashkë për një 20 vetë mi pas. Po, a? A, po klen, sa të shohin që të video, i madhe i vogël bas në për Bayern tash, të lajmëruan të ti bas. Firma BBM kena punë, sa dojnë. Respekt. Janë zot që punojnë. Ata posha, hajde po klen të këshyrim që kënajna. E ta një fshat mirë. Po lodhëm të hetë. I, o tigrit e sho, që ma qami, që ma qami, ma, o rëp, o rëp pak një që shpirtin bot, tigri vokshit me tigrin e Deçanit, ta posha harin. Që tu që? E, mashallah, i ko, po 500.000 kvadrat, bob. Ha, ha. Që tu ja kena nis, apo që ja ka nis punëtorët? Po, po, mi hek të ashtu. Mi hek, ja ka nis atje, kanë kranat jashtë. Po, ha? Po, po. Ata po, shajnë. Kështu. O, djem, a për dit veshi ju qështu, a? Për dit, a? Cili këtë bo, që s'po ju maj men. Fevzia, Kadria, Bedria, cili këtë? Njësoj qështu, a? Ja, bo, që ma bjes zoti, mu vesh qështu si astronomut, kur se kisha marrë? Kur, hish, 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 hish. Hish ma kish marrë menja kur njëtë, bo. A qështu veshi ju, për që të asbestin, a? Për që ditë? Për asbestin, në astronaut, në veshën. Qysh? Qysh? Qysh ato astronaut në veshën. Qështu astronaut ti për ditë veshësh, ha? Haj, mos më keq, po. O qysh po të vi kanë nxehtë. O qysh po të vi kanë nxehtë. Shyqyr që s'ke na vo, se i kishim sjell zajt mrama. Qysh po të vi kanë nxehtë. Hajde, hajde, hajde buklona se me bo me na pa gjermant, thojnë këta në honjën ka hypin, boc. Hajde, hajde, hajde buklona, ec. Qa po bojmë na tash? Qa kini me bo ju bukljonja? Ju zbritni poshtë, unë e hypi nelt ja u gjuj juve se kom përvojë me kësi sene. Zbritni poshtë, zbritni poshtë, bukljonja. Unë e shkoj atje nelt, ta shoqi jem, tash unë e shkoj për fjetë, ju rrini poshtë, ja u gjuj prej neltit, ABS-in bocë. Ah, ja, po. Ah. Bukljonja! Astronamuta! E! Oh! Oh, ku, ku, ku. Oh, no, no. Oh, po me mytë maksioni, bre. Oh! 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 Oh, ku të mbje shka u bojtëm? Rani astronamuta prej honës, shka kom i boa? Oh! Oh, ku të mbje? Oh! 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 Po, atë që na thua. Po, atë që na thua. Bedri, Kadri, Fevzi. Oh, oh, oh. Oh. O, Besnik Ponqa. O, ej, ej, o, astronamuta. O, o, ku ku marë muti. O, ku ku marë buklash kam unë. Bedri, o, Fevzi, o, ju ka që unë e unë në përbet, ku ku ju kam yti. O, ku kush ka lipa më bo unë astronamut, po lisha pa ushtelis. O, ku ku një unë O, ku ku ti shkon firma në një unë taj një unë i malishevës, thot njëri, po ky i vokshit mërë. A, po dhe sa ka dorën 47-she. Ky kur ta shtin kapcerin, ta nxerr kapcerin pyet, Djem zoti ja u boft qaren me asbeste, me ABS, me krejt heca po po unë. Oh, ku unë unë. Oh, për trup të unë.